David, ti ke një bashkëpunim i radhës me Kësht, është me Don Fenon kemi dëgjuar apo? Po, do kem brenda 2 javësh. Ku do ta lançosh? Brenda 2 javësh do lançohet edhe po e them. E ke xhiruar klipin? Është në përpunim e sipër, por kënga është përfunduar. Edhe okay, bravo. Okay. David, domethënë ekskluzivisht e thash për herë të parë që do e kem. As kënga jote apo kënga Jo, është i ftuar Don Fenomen, domethënë është prapë kënga ime. Ok, po si ndani këto klikime të lako? Unë jam vetëm te lëkët, po mos bësh shumë. Unë nuk shikoj asgjë tjetër përveç lëkët. Besoj po, me kaq pa kohë ti një mo, apo jo? Po. Ti kam shikuar emisionet, ama po. Ama kam mendu që kjo është më i bezdishëm. Më i jo tani u bëra i bezdishëm e di, po ja them dhe vetes të ketë të drejtë. Jo po. Të drejtë. Të ketë të drejtë. Jo, unë po jam okay, bro, unë po të mbaj kohë. Faleminderit shumë. Se okay. Nuk e di si e durën të shtëpia, më fal se po ndërpres. Është e vështirë plako. Jam i vështirë, prandaj nuk jetoj me këtë sepse kjo shtëpinë kam me ato gjërat që thar. Prandaj. Okej. Mirë David, ne të falenderojmë që ishe pjesë e jona dhe ne do donim që pse jo të na këndoje edhe diçka tjetër. Ke një këngë për motrën? Po, ka qenë dedikim ditën e dorsmes së saj. Okej, shumë mirë. Do doni shumë ta dëgjoni. Ka qenë surprizë dhe ka qenë, domethënë jam i pari vdo shqiptar që i këndon motra se deri tani kanë këndur vetëm motra të vëllezërve. Okej, një duar rogitja. Një duar rogitja. Mirë David, ne të falenderojmë shumë që faleminderit shumë edhe për pjesën. Ishte pjesë jona. Të uroj shumë sukses. Përveç se këndon shumë bukur. Faleminderit. Përveç se je djali i mirë, sepse David është djali i mirë. Ti edhe i gjatë. Ku e din ti çam? Sepse rezaton mirësi. Okej. Okay. A jam më i gjatë se ti prit. Po, jam i gjatë, prandaj po them edhe i gjatë. Okej. Okej, ftojmë Davidin që të na magjerci me zërin e tij dhe kalojmë pas Davidit në një hapësi shumë të shkurtër publicitare për të vazhduar më pas me të ftuarit tan që kanë për të qenë si ai gjalpi me atë marmalatën, more. Davidi. Faleminderit.